Kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit Grida Duma, teksa ka vizituar fshatrat e zonës Rashbullit, ka parë dhe prekur nga afër kushtet e vështira ekonomiko-sociale në cilat ata jetojnë. Si në këtë qeveri pa punë. Inshallah zoti bëhet marr. Bash. Puna është e para, do të kemi gjithë mënyra të rrisë. Kandidati demokratë tha se nuk do të zhgënjej për besimin që po i japin, ndërsa ftoi banorët të besojnë tek ndryshimi. Den babadën tim në bindje socialist. Duke parë që s'po bëjnë asnjë lloj ndryshimi pa punësia në rritje. Është tjetër, gjithë njerëzit çmimet e larta, energji elektrike në stratosferë. Ti nuk e për të zhgënjur nga besimi që do m'japësh. Në asnjë moment. Kandidatja Duma tha se punësimi është prioriteti i saj dhe bashkia do të gjejë të gjitha mënyrat që të zbusë kushtet e vështira të jetesës. Jam shumë dakord. Po fillum të zbresim pa punësin, kemi arrit me bo misionin e parë.